Në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit Shenjt. Amen. Zoti e qoftë me ju. Sot është festa e tre kryengjëve, Shenhilit, Gabrielit e Rafaelit, por kjo kishë në mënyrë veçantë, sot e këndonë festën e Shenhilit. Kur i shohim fëmijët, çdo herë, të parën gjë që e thojmë, pas ka një fëtyrë engjëlli. E dalë nga dale, adhë jo fëtyrë engjëlli, në përmjet mëkateve tona që jemi në të rriturit, i infektoj edhe këta të vegjlit, që hynë edhe këta në radhe në aty në mëkatarve. Prandaj, për këtë arsye mesha në jep këtë mundësi, para se me fillu meshën e shenjtë, mi kërku Zotit falje për mëkate, telshimet, gabimet, por mos me qenë një pendes si përfarsore, që i takon vetëm këti vendi i këton të mrenshëm ku jemi, edhe kur dalim nga dera me qenë prap të njëjtë, por që kjo na jep një mundësi, të një fillimi, të ati i këthimit nevojshëm, të cilë na ka shpalë vetë Jezu Krishti. Prandaj me një zemër të pëndume, ti kërkujmë Zotit falje për mëkate, për t'i këmtu dëndësisht misterit e shenjta. Po i refehem, ju të gjithë pushtetshëm, dhe ju parë lezër e motra, se kam katnuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra, dhe me leshime, për fajin tim, për fajin tim, për matë madhin fajin tim, pra nda e i pojë përësitëm se në mes marit, në mbirëgjër, të gjithë engjujve, shenjtërve, dhe ju por blezër e motra, që t'i luteni për mua Zotit ju tonë. Ky i gjithë pushtetshëm pas me shirë për ne, ajna i falë fajë dhe mëkatët tona, dhe na përcjellë në jetën e pasosur. Amen. Oh,
Mbijen tënde të mrekullueshme, o Zot, ti u përcakton detyrat përkatëse engjujve dhe njerëzve. Bëj të jemi të mbrojtur këtu mbi tokë prej atyre që vazhdimisht në qiell shërbejnë para fytyrës sate. Ne për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd që me ty jeton e mbretënon, ne bashkim me Shpirtin Shenjt hy për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Lexim prej librit të Danielit profet. Vrojtoja dhe ja, ushtruan fronet dhe jetejet lashti ull. Pet kujti i bardh, por si bora. Flokët e kokës së ti, por si leshi i pastër. Froni i ti, por si flaka e zjarit. Rotat e tia, zjar i ndezur flak. Lum i zjart rrethte e delte për para ti. Mira mirash i shërbenin, e miriada miriadash që ndronin për para ti. Po bëhe i gjyqi, u hapen librat. Unë po shikoja kështu në vegimin e natës, kur që në rrët të qjellit, po vinte dikosh si biri njëriot. Arriti deri tek i tet lashti i motit, dhe që paraqitur para ti. Ai i dha pushtetin, nderin e mbretërin. Të gjithë popujt, fiset e gjuhet, ushtruan në shërbimin e ti. Pushteti i ti, pushtet i amshuar që kur s'do të merret. Mbretëria e ti, kur nuk do të prishet. Fjala e Zotit. Falenderoj, o Zot, sepse i dëgjove fjalët e gojës ime. Të këndoj në praninë e engjujve, adhuroj në drejtim të tempullit tënd të shenjt. Të këndoj, o Zot, para e gjyve të tu. E falenderoj emrin tënd, për dashurin e besnikrin tënde. Sa herë të thira në ndim, ti më vështrove, shpirti tim ja kërthëndeze fuqit. Do të t'lavdëroj, o Zot, të gjithë mbretërit e tokës, sepse i dëgjuan premtimet e gojës sate. Do t'i këndojnë udhët e Zotit, sepse e madhe është lavdia e Zotit. Të këndojnë o Zot, para e gjyve të tu. Lexim prej zbulesës së Shëngjonit Apostoll. Atëherë filloi lufta në qiell. Mihaheli dhe engjëjt e tij luftonin kundër dragojit. Me engjëjt e vet edhe dragoji ra në luft, por nuk fitoi. Për ta nuk pati më vend në qiell. Dhe dragoji i madh gjarë për i vjetër, që quhet djallë Satani. Nga shënjuesi i mbar botës u hodh poshtë. U hodh poshtë në tokë, ai dhe engjëjt e tij bashkë me të u plandosën. Atëherë dëgjova një zë të madh në qiell që thoshte: ja tani koha e shërbimit, e pushtetit dhe mbretërisë së hyjut tonë, dhe e sundimit të Krishtit të ti. Sepse u hodh poshtë paditësi i vëllezërve tanë, që ditë e natë i padiste para hyjut tonë,
por ata e mundën në fuqit të gjakut, të qengjit, dhe në sajet të dëshmisë së vetë. Nuk e deshën jetën e vetë, atë sa ta donin vdekjen. Prandaj, galdo o qil, galdoni edhe ju o qilor të gjithë. Vaj për tokë dhe për detë, sepse djali rëndër ju. Ti për i hidhur, sepse e di se nuk imbetet për pak ko. Fjala e Zotit. Shërbëtoret e ti, që e bëni vullnetin e ti. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Leximi i Ungjillit shenjt sipas Gjonit. Lumturit e qoftë ju Zot. Në atë kohë kur Jezusi e pa Natanaelin duke u afruar, tha për të që një Izraelas të vërtet në të cilin nuk ka dredhi. Nga me një i tha Natanaeli, Jezusi ju përgjigjë, para se të thiri Filipit të pashtë në fik. Atëherë Natanaeli i tha, Rabbi, ti je biri hyjit, ti je mbreti Izraelit. Jezusi ju përgjigjë, pse të thash të pashtë në fik, po beson, do të shohësh më shumë se kaqë. Dhe shtoj, për të vërtet po ju thëmë, do të shih një qilin e hapur dhe engjit e hyjit, duke unë gjitur e duke zbritur, mbi birin e njeriu. Fjala e Zotit. Fjala e Zotit. Kjo plevdur i Zotishte. Forti dashur do një tënë, falenderoj që zbashko me ju në këtë thirë me kremto këtë me eshte shenjt, në njerë e lavë, shenë mhilit, e cila kish jashtë dhe dedikume këti engjulli të shenjt e Zotit. Se herë që ne, sigur që e thashtë edhe në fillim të meshes, shofim fmi i vezhel, e para gjatë që nga shkojnë dërmen, mi thanë që në ka ftyrë engjëllit. Sepse shpre bukuri pa fajsi. E kur fillon njeri u të tërë të rritë, të në shushtat e të ju shtu vjetë, e tërë fillojnë me ndryshu këta. Thojmë, shejtani si ashtë. Ose me thanë në ashtu si shletë dhe për
përdorim në fjalorin e përditshëm është dhe misionin të cilin ai e ka. Nuk e përcakton natyrën e tij. Natyrën ja përcakton misioni. Natyrën ja përcakton atë mision të cilin e ka marrë prej hyjit me qu para njerëzve. Prandaj vëllezërin e motra, shkrimi i shenjtë na paraqet edhe sot, edhe çdo herë kur lexojmë për këtë natyrë të engjëjve, se ata janë adhurues të Zotit. Ata janë shërbëtorë të Zotit, janë të dërguarit e tij. E për këtë arsye, sot i festojmë këta tre kryengjuj, të cilët e kanë mbrojt natyrën e tij. Kundër atyre engjujve rebelus, të cilët ne i quajmë djalë, të cilët ne i quajmë Satan. Që shkrimi i shenjtë thotë, gjarë për i vjetër, ai cili ka sjell mashtrim dhe pështjellim në këto çënje shpirtënore, duke e ndarë një aradhë madhe dhe duke i marrë me vete e duke e hyjnë kundërshtim me Zotin. Prandaj vëllezërin e motra, ne e kemi për detyrë të këshillojmë nga shkrimi i shenjtë me marrë këtë natyrë të adhurimit ndaj Zotit, sikur që adhurojnë engjujt. Të nderimit, sikur që nderojnë engjujt. Të mbrojtjes së të së vërtetë synore, sikur që e mbrojnë këta tre kryengjuj, të cilëve sot ja u kremtojmë edhe festën. Ja u kremtojmë për kujtimin. E festën, kër e përkujtoj, do thot në nëzisin në një mision të ri, në një detyrë të re, që edhe ne vëllezërin e motra, të njëjtë si kur ata, me luftu të keqen dhe mëkatin. Në shkrimin e shenjtë, sot, pam shumë simbole të apokalipsit, të zbulesës e shëngjonit. Shkrimi i shenjtë thotë, u shfaq një grua. E gruja këtu e përfaqëson kishën, një grua e veshur, që do thotë e veshur me misionin e amësis, e nanës, për t'i dhanë çdo herë botës Jezu Krishtin, në përmjet fjales, të asoj fjale e cila duhet mu mishru në zemrën, mendjen, në qenjen tonë. E duke e panu këtë mision të kësaj fjale, e tërë të hymë kontakt dhe në takimin e drejt për së drejti, që është Eukaristia. Prandaj e shofim edhe dragojnë të shkrimi shenjtë, luftonin engjujt, Mikaeli, kundër dragojtë, me engjujt e ti i ranë luft, por atë luftët nuk e fitoj. Dhe ata të... bankat. A njerin e shtrohet ati.
Prandaj, ne kur flasim dhe thojmë, po ku e ka vendin, djali? Djali, vlezën e motra, nuk rrenë vetëm në hapsirë, para i hynë. Hynë jetën e njeriu. Hynë mendjen tonë. Hynë zemrën tonë. E për këtë arsye, sot shkrimi shejtot, që ky dragu nuk ka është larg nesh, am brenda nesh, është për mrena njeriut. A kemi dëgju se herë Jezu Krishti dhe bënd të djajt. Ku i dhe bënd të ata djaj? Nga kush i dhe bënd të ata djaj? Nga njeriut. Nga personi. Prandaj, cila është shkaku i mëkatit? Sepse ne vëllezër e motra i nënshtromi këtij gjarpë prej vjetër. Këtij gjarpë prej vjetër i cili e mashtroi edhe Adamin dhe Evën. Këtij gjarpë prej vjetër i cili e tundon të Jezu Krishtin. Por Jezu Krishti, vëllezër e motra, i bani ballë ati të ndimi, e kundërshtoj atë ndim. Mos se adhuras kënd përveç shyin atin ton, thot Jezu Krishti. Djali thoshte në nbje, përmbys para meje, zbrit, hudhun nga templi, shëndroj të agurë në bukë, i prekte gjithë ndjenjat e natyres njerëzore, vlezën e motra. Por Jezu Krishti, çdo herë, e refuzon të duke thanë, mos e të ndohë hyin, tëndë, vetëm ati i shërbej, vetëm ati në nështrojë. Prandaj për këtë arsye, vlezën e motra, sot dhemni ishen mkilit, sigur që e dëgjojmë në leximin e dytë, ku e shqiptojmë emrin e ti, Mijael, ose Mikael, ose Mikel, apo është Mihil, sikur që jemi mësu në gjuhën tonë të aquajmë. Çka do të thotë? Do të thotë, kush është si Zoti? Nuk është vetëm një emër ashtu, por është emër pyetësor. Kush është si Zoti? I cili ju kishte dalë për ballë, ty në demonve, ty në djajve të tjerë, ty në engjëve të padëgjushëm. Ju kishe dalë për balë dhe i kërcënën të me të vërtetën e hyi. Kush është si hyi, krijus? Kush është si hyi, dashur? Kush është si hyi, jebdhans? E prandaj, vëllezër e motra, edhe ne tani duhet ta pyesim vetë vetën. Sa natyrat hyjit ne i krijojmë? Sa natyrat hyjit Zotit i krijojmë? Çdo njani, nëse stash e marrim fjalën, çdo njani ka me paraqit një natyrë të ndryshëm Zotit. Një natyrë të ndryshëm Zotit që vjen nga vujtja, nga smira, nga enati, nga të kshijat, nga smira, nga gjanat negative. Edhe ne, si për shemhili sot, duhet me marë
dhe me mbroj këtë vërtet. Cila është e vërteta Zotit? Cili Zot është si Zoti Jezu Krishtit? Cili Zoti ju një është si kur Zoti i shkrinit shenjt? Prandaj vëllezërin e motra, kjo fesë na ndihmon me pastru mendjen tonë nga idhujtaria rrenshme, nga paganizmi, nga një lloj farizeizmi të cilën i jetojmë. Sepse nëse je i krishterë dhe i beson në ngjalljes Jezu Krishtit, në atë fytyrë të atij krishteri nuk gëzon të ekziston e tërë dy fytyrësia, hipokrizia, hajnia, shpitjet, vrasjet, vjedhjet. Prandaj për këtë arsye, vëllezër e motra, na ndihmojnë festat që ne të pastrohemi nga ky paganizëm të cilin e jetojmë, me kryqën qartë Krishtit. E jetojmë atë paganizëm me kryqa në përshpia tona, me kryqa në makina tona, po vepra jonë a është vepër ungjillore? A është vepër e krishterë? E për këtë arsye, bota vazhdon të jetë një fushë betej e njëjtë dhe përngjajshme, sikur që e dëgjojmë shkrimin e shenjtë. Ajo lutje, vëllezër e motra, e ka pasur një fillim. Ajo luftë është duke vazhdu, por ka ajo luftë të ta ketë prapë edhe një mbarim. Prandaj, për të dashtun, vëllezërin e motra, kisha dhe vetëm kisha, dhe asgjë jashtë kishe nuk e bashkon njerëzimin. Aty ku djalli ndan, kisha bashkon. Sikur që na ka bashku sot prej fshatrave të ndryshme, familjeve të ndryshme, vendeve të ndryshme, kush na ka bashku një sot këto? Na ka bashku Jezu Krishti. Ku jemi bashku për Krishtin? Në kish, në trupin e ti mistik. Kisha bashkon. Kisha ka të vërtetën. Ne kish mund të gjithë të gjojmë lirin. Lirin e parë shpirtit, dzemës e të mendjes. E dal nga dalë kina me gjithë. Edhe lirin fizike. Prandaj, vëllezërin e motra, djali, sikur që e tha që nga fillim, është një engjëll i Zotit, të cilin e ka kriju Zoti, por i dëmshëm, sepse është çu kundër Zotit. Engjëlli, vëllezërin e motra, është ai që e josh mas mirë të jetën e njeriut. Engjëlli, që është djallin këtë aspekt për cilimin të folë, sepse edhe aja është engjëll, si kur që e thamë dhe e tash. Djalli ofrohet sot njeriut si një zgjidhje e problemeve. Aja ofrohet njeriut si kur një mik, si kur një dashamir. Ja ofrën gjitha mundësit, e josh, e tërhek, e rëmben, duke ja plotësu gjitha qepet, por kur e qëtë mrena, nuk e në shënë ma. Duhet një punë e një angazhim i madhë me dalë nga këthetrat e ti. Prandaj, vëllezërin e motra,
ne do të me pas kujdes. Kujdes nga gjanat që na rrethojnë. Kujdes nga gjanat me cilat jetojnë. Sepse ato janë të josh, mendjen e njeriut, dëshirat e njeriut. Dhe janë atë të kriju edhe një stil të besimit, një ftyrë dhe një imazh të Zotit të rrejshëm, e cila atëherë na shfaqet në dhunë, e cila atëherë na shfaqet në urrejtje, e cila atëherë na shfaqet në lufta, sepse djalli çka bën? Ja ofron një herë njeriut kënaqësinë me pas pushtet. Të tjerë t'i ofron duke e lavdëru pushtetin. Dalga dalë e qep në zemër lakmi. Dhe ata atër çka shëndrohen? Shëndrohen e diktatorë. E ku muna me marrë këtë shembol? Jap, ku e kemi luftën tani në Rusi dhe në Ukrainë? Luftë lakmije. Luftë për me lakmu tokën e tjetrit. Luftë për me lakmu pasurinë e tjetrit. Luftë për me lakmu dhe me sklavru popujt. Por në fillim të shërbimit, unë zbesoj që është qëllimi kjo, i aty në kryetarë atje. Prandaj, vëllezër e motra, engjëlli i Zotit e mbron këtë vërtet. Që të lirohemi pikërisht nga ky lloj dhujtarizmi. I këtyne zotnave të rrejshëm që i krijojmë, duke e dasht që a imponojmë dhe të tjerëve, ne e thanë që ka mbron shemhili, shemhili e mbron pikërisht urdhnin e parë të Zotit, cile është urdhni i parë i Zotit. Unë jam Zoti i tjetër Zot, mos kesh e mos të adhurosh pos meje. Çka adhurojmë ne? Mundemi me thënë tanë, Zotin. Po pse vepra jonë nuk është Zotit? Kë e duam ne? Të gjithë ne mundemi tani mu përgjegj, e duam Krishtin. Po pse vepra jonë nuk i përngjan veprës e Krishtit? Pra këtë vërtet, vëllezër e motra, engjujt e kanë mbrojtë. Të vërtetën e Zotit, të mirën e ti, dhërimin e asaj jetë që ka fillu Zotit me dhënë në përmjet asaj dashurie që është krijimi botës materiale, krijimi jetës e njeriut. Prandaj, vëllezër e motra, mundomi që ta marrim për shembull shenjëllin e t'i përngjajmë atij në luftë duke e mbrojtë të vërtetën. Jo të vërtetën e njerëzve, po të vërtetën e Zotit. E të vëllezër e motra, edhe ne kemi me përngja këti engjëlli. E të figura dhe misioni i këti engjëlli do të zajnë vend jetën tonë. Misioni dhe shetnia ti do të apushtojnë e tërë edhe jetën tonë. E të në ftyrën gjithë cilit për nesh do të shfaqet ftyra shenjëllit. Amen. Kjo fëtu i Zukrishti. Besoj në një kjujtë e vetëm. Amen. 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 Preati para të gjithë shekujve, hyi prej hyjt, drit prej drites, hyi vërtet prej hyjt e vërtet, i lindur jo i krijuar, i një qenëshë me atin, ne për mjetët cilët janë krijuar të gjitha sendet, a i për një njerëzit dhe për shpëtimin tonë, zbriti i prej qili, në shuar për përthy të shpirë të shenjë, prej Virgjës Mari, e o ben njëri, dhe kërësua për ne në nëponë si Pilat, së e do horos, dhe më qalë të drejtë në ditë si pashkrimeve, e më ngritë në qërë,
dhe rrinit e djathtën e atit, dhe përsërit do të vi me lavdi, për të shikuar të gjallët e vdekurit. Tria e ti nuk do të ketë në varim. Besoj në shpirtin shenjt, që rësot dhe i nërës, që rrjet për javët e pritirit, që në vatën e mëmirit, adhurot e lakurot, që foli me anë të profetëve, edhe në një kishtë vetme të shenjt, katolike dhe apostolike, dëshmoj një pakëzim të vetëm për faljen e mëkateve, presim gjalljen e të vdekurve dhe jetën e pasosur. Amen. Lezër e motra, ti lutemi Krijuesit të gjitha sendeve, të atyre që shihen e që nuk shihen, urata tona letin bartë, shën hili para atit lartit Zot, duke thënë se bashku, me ndërmjetësin e shën hilit, na ruaj o Zot. Me ndërmjetësin e shën hilit, na ruaj o Zot. Me ndërmjetësin e shën hilit, fajtorit të kësaj kishe, bëje të përkryer, Papa Franciskun, i peshkvin të ndodën, që të na udheqen sot në për rrugët tua, të lutemi. Me ndërmjetësin e shëmhilit, na ruaj o Zot. Me ndërmjetësin e shëmhilit, bëj që gjithmonë, si kurse ata, edhe ne ta shikojmë fytyrën tënde pa kushim. Të lutemi. Me ndërmjetësin e shëmhilit, na ruaj o Zot. Me ndërmjetësin e kryeangjëve, po të lutemi, që të gjithë atyre që vuajnë, janë në peklin, të dërgosh engjujt lajmëtarët e ngushëllimit, të lutemi. Me ndërmjetësin e shëmhilit, na ruaj o Zot. Me ndërmjetësin e shëmhilit, po të lutemi o Zot, të kesh kujdes ndaj fëmijëve dhe të rinjëve tanë, që ti mbrosh në luftë kundër djallit dhe engjujve të tij. Të lutemi. Me ndërmjetësin e shëmhilit, na ruaj o Zot. Që shëmhili, shpirtrat e të ndjerve, ti qes në dritën e dashurisë sate, që gjithmonë së bashku me engjëjt të të lavdërojnë ty, të lutemi. Me ndërmjetësin e shëmhilit, na ruaj o Zot. O Zot, ti për dashurin dhe nesh në akilan në kujdesin, tjelin e qdo hapë, kështu që gjithë një të jemi afer të je, gjithë dhe i sa të mrejmë, për të jetuar me ty në amshim, që jetën e sundan. Amen. Lezër e motra që kje flije imja dhe juja të dele pëlqyshme para hyjë i tatit të gjithë pushtet shëmë. Sot e pra në fjim rituar të tua, a e tarë për të rëgatit e më të ti, si dhe për të biton, e të mbarë kishës e ti të shëmë. Po të paraqesim o Zot plinë e lartit dhe po të lutmi me përvujtni pasi engjujt e sielin e praninë e madrejsate,
Pranojemi mirësi që të na sjell të gjithë veshpëtimin e mëshuar ne për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe lartësojmë semrat. Dhe falenderojmë Zotin hyjin ton. Prej një mende është punë e denjë dhe e drejtë është detyrë jona dhe brim shpëtimit falenderojmë. Gjithmonë e gjithkon ty o Zot ati shenjë hyjë gjithë pushtetshëm dhe jamshuar. Ne nuk pushojmë se shpallur i lavdit e tua, ne krye engjujt e engjujt e tu, sepse nderimi dhe në engjujve të tu i shkon madhëris dhe lavdisate. Dhe në ta që janë të stulisur me dhëratët e shkelqyra, ti na deftosh i pa kufishëm dhe i shkelqyshëm bi çdo krijesë në për Krishtin Zotin tonë. Ne për të të lavdëran turma engjive, dhe ne pu i bashkomi me adhurim e plot galdim, duke thënë bashkë me ta me zë lavdim. Sanctus, Sanctus, Dominus, Sanctus, Sanctus, Dominus, Deus Sacrator, Deus Celi et Terra, Gloria Tua, Hosanna, Hosanna, in excelsis, Hosanna, Hosanna, in excelsis, benedictus qui regni. Vërtet je shenjt, o Zot, borimi çdo shenjtnie, ty pra, po të lutemi shenjtnoj këto dharata me hirën e shpirtit tënë, që të bëhen për ne, korpi e gjaku i Zotit tonë, Jezu Krishtit. Ai, kur voluntarisht po pranon të mundimet, mori buken, të falenderoj e theu, u adhan zënësve të vetë dhe tha, merni e hani të gjithë për këti, ky është korpi im, që do të plijohet për ju. Po ashtu pas ju kryu e darë ka morë dhe kelkun për sërit falenderoj, u adhan zënës vetë vetë dhe tha, merni, e pinit e gjithë prej ti, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhje së re dhe të mëshuar, që do derdhet për ju e për shumë njerëz, për faljen e mëkateve, veni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Kumërë i rinjën nga plasa, shpallin gjallin të ne, dhe presi margjën të ne me lukëri. Pra ndaj o Zotu ke përkujtu vdekin e gjallin e bjejten, po të kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që në lijove të qëndrojmë për atje jetë të shërbim ty. Po të lukëmi me përkujtni që shpirti shenjt në bashkojnë një trup të vetëm, të gjithë ne që po marim pjesë, në korpin e gjakun e Krishtit. Letët e bjën e mend o Zot për kishën tënë dhe të shpëndarën katronët e botës, për sosën e dashuri bashkë me papën tonë Franciskun, i pjeshvin tonë doden dhe me gjithë klerin tënë. Letët e bjën e mend dhe për vlejzri tanë e motra tona të cilët pushuan me shprejsë dhe në gjalljes, edhe për gjitha ta që vdicin e mëshiren tënë dhe pranoj edhe ata në dritën e fityrës satë. Po të lutemi i ki më shirë edhe për nejtë e gjithë, që të bëhemi i pjestar në jetën e pasosur me Marin Virgjër, Hylince,
me shenjë Jozefin, fatin e saj, me shenjtrit, apostemet e gjithë shenjtrit, që gjithëherë të pëlqyen, që të madhërojmë dhe të lëdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënë. Ne për Krishtin, ne me Krishtin dhe ne Krishtin, ty o atë hyë gjithë pushtetshëm, ne bashkim me shpirtin shenjt, të qofë çdo nderi lavdi, për të gjithë shekujt të shekujve. Amen. Kur e lutim lutjen natë ynë, thojmë, ardhë mbretënia jote, u bë vullnetësia jote, si në qiell, ashtu në tokë. Pra, duhet të realizohet ky vullnet i Zotit, që është jo vetëm për jetën njerëzore, për ne që jemi qenje shpirtënore dhe fizike, por sigurisht që Krishti e ka thënë këtë lutje edhe për këta engjuj të padëgjueshëm, që edhe në ta mu realizu vullneti Zotit. Sepse ata që ka kriju Zotit dëshiron me këthuj prapë të e mira vetë. Prandaj, çdo lutje kur e thujmë, sidomos lutje në atë ynë, çdo fjalë ka peshë madhe, vëllezër e motra. Ka peshën e madhe. Prandaj ne e thujmë edhe një fjalë e cila për jetën tonë shpirtënore është shumë edhe rrezikshme. Sepse na jemi të i lutë Zotit dhe ndër tjera thujmë, na i falë o Zot fajet tona si kur i falim ne fajtore tanë. A dëshirojmë na këtë falje? Sa falim në njëni tjetër në qeshme në falë dhe në Zotit? Apo dojmë diçka ma shumë? Prandaj e shofim sa peshtë madhe kanë lutjet kër i thojmë vëllezër e motra. E mos t'i recitojmë ato si një vjesh, si një poezi, pa unal në do me thanjen në esencën e tyne. Prandaj në këtë lutje na pikërisht ja lusim Zotit ta ketë mshirën më të madhe se sa dëshmojmë ne mshirë ndaj njëri tjetrit. Lutëm së bashku duke thënë: Ati ynë, që je në qiell, u shpëtoi femrën yt, ardhë mbretëria jote, u bë vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë, ukë botë e përditshme, na jetë sot, na e falë fajet tona, si falim ne fajtorëve tanë, e mos na lejë të lirë në të ne, por na lejon prej keqit. Na liro po të lutmi o Zot për të gjitha të këshijave dhe për mirësinë tënde na jep paqen e ditët tona. E nësaj të mëshirës sate do të liromi për gjithmonë për mëkatit, e do të jemi të sigurt për çdo turbullimi, duke e prit shpresën e lume, ardhjen e shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Jo Zot e mbret, ti je që pushtetshëm, ti je më të natshëm. O Zot Jezu Krishtu, ke thënë apostojve të tu, po ju le paqen, po ju ja paqen time, mos i shikom katë tona për fenë e kishës sate. Jepi asaj si pas vullnetit tënë paqë dhe bashkim, ti që jeton e mbretënon në shekujt e shekujve. Amen. Paqja Zotit qofë për herë me ju. Dhe shqirit tja japin njëri tjetrit shenjën e paqës. Thank you.
Që Krishti, qengji i hyjt, që ai që shlyn katët e botës, lumë ata që janë të grishur në trujezën e qengjit. O Zotë, më kërën e me, që të parë pjesën pjesën të me, por duaj një fjatë të vetëme, dhe shpirtin të Bye.